my baby. Cena një lejtli, shkundi mu ishtë pom, edhe dhe i tretli. Sanet për ndrojnë të më nëmë koni njëti. Foj është jami, ama jo vash i kejti. Lejti, shoqit që të thunë si apë lejtis. Shpejti, të harojnë si të bojnë frer për veti. Mas leti, ishkon mi dhonë fun ma. Para se me pas di shka ma shumë na. A po të kujtona, të kom shka këtu dhimje të në këtë kona. S'kom shka shpjegona, veç po sigurona. Që je mirë edhe me njëherë e po largona. Rrugve me shumë, komër shumë ftoftë dhe s'ka dashni. Era më rejfërt, jetë e shpejt s'tu hi. Po ne pres me kulli. A po njesh edhe ti vetën, sigurone i tretën. Tu e një fajtur vetën, që s'muna me ta ofru. Unë e ty jetën e ondrave, shtigjeve, tarta, brigjeve, t'kaltra, jodis. Bruh. Look at this dude. Wait till you see the... No. Oh, look at the top of his head.